Zotimuzhaqi, përshëndetje. Përshëndetje. Kemi një drejtor të ri policie, kemi të ndryshuar, thuaj se drejtorët kryesorë në qarqe, por sërish situata e kriminalitetit të mbetet e rënd, jo vetëm sa i përket viktimave, po e rënd edhe për mënyrën se si realizohen ato në zonat banuara, në qendra qytetesh, duket pak si skena filmi, në fakt. Në fakt, po ta nis nga kjo që cekët në fund, unë mendoj që kjo çështje e skenave të filmit është bërë edhe një tip trendi për një pjesë të elementit kriminal. Apo për ato një pjesë të atyre njerëzve që dëshirojnë bëhen pjesë e botës krimit, po imitojnë shumë këto filmat që heronjt faktikisht nuk janë këta që ruajnë popullatën, rendin, ligjin dhe sigurinë, po janë këto të tjerë që vjedhin, vrasin dhe presin. Po kjo ishte një detaj që sa për të nisë bisedën. Faktikisht unë mendoj sepse kemi kohë që artikulojmë të njëjtat gjëra. Pra edhe unë me kolegët e mi në botën e studiuesve dhe ekspertëve të sigurisë, ju si gazetar, bashkë me gazetarët e kronikës që janë të parët, që marrin informacionin nëpër që ndërhyjnë aty ku tjerët ndoshta nuk ndërhyjnë. Dhe opinioni publik në përgjithësi, ne edhe po trajtojmë të njëjtat fenomene me të njëjtën gjuhë, me të njëjtat mënyra. Pra, ndodhi një vrasje këtu, një krim mafioz aty, një kapje droge këtu, do më thënë që ka shumë drogë që nuk kapet, lidhja politikës me krimin, i gjithë ky rreth vicioz, i poshtër, ku kemi rënë si shoqëri, duhet na bëjt mendojmë që neve kemi arritur në atë pikën që në fushën akademike konsiderohet si pika e majës, apo pika kulmore, ose në anglisht tipping point. Në këtë pikë nevojiten masa drastike, nevojiten ndryshime drastike, sepse nuk mund të ecet më në këtë mënyrë siç kemi krijuar një traditë tashmë. Pra të gjithë segmentet e shoqërisë kanë krijuar një lloj tradite për ta trajtuar fenomenin dhe nuk po na ndihmon. Pikë së pari, pritesh, paktën unë prisja që në zgjedhjet e 25 prillit populli të shprehte një vullnet për të ndryshuar, le të themi, establishmentin politik. Në bindjen time ato zgjedhje u vodhën dhe manipuluan, por gjithsesi jemi këtu ku jemi dhe establishmenti politik nuk ka ndryshuar. E mëtej teknikisht kemi besoj po të njëjtin establishment në leadershipin policor. Dhe pavarësisht se unë në daljet e mia publike të her pas hershme kam kohë që shpreh një simpati dhe një mbështetje pakursyer, më aq sa vlen mbështetja ime mediatike për drejtorin e përgjithshëm policisë, sepse më duket me të vërtetë një personazh pozitive dhe i mirë organizuar nga ana profesionale, nuk është se ka ndryshuar ndonjë gjë në atë që brumin, le të themi, apo telajon ku policia detyrohet të pikturojë e para, pra kemi po të njëjtën strukturë politike dhe kemi po të njëjtën strukturë policore, dhe për mua këto rokadat e drejtorëve të policisë nga një drejtori në tjetër nuk vlen, sepse po këta janë që e drejtojnë policinë për kaq vitesh që degeneroi, le të themi, situata në këtë kanabizim, drogëzim, narkoshtet që jemi sot, dhe është një sasi shumë e madhe e pareve që detyrimisht do të prodhojë element kriminal edhe aty ku nuk kemi pasur. Pra shtohet intensiteti dhe fluksi i elementit kriminal, dhe rrjedhimisht, përderisa nuk po flasim për njerëz akademik edhe që i vret ndërgjegja edhe nuk i zënë gjumi natën se si ta rregullojnë këtë popull, normalisht ato do vriten edhe do priten me njëri tjetrin. Pa. Dhe do kemi skena të tilla të cilat nuk kam kohë që i kam thënë që do presim akoma dhe më keq nëse do vazhdojmë kështu. Po, ne shohim në fakt Akoma dhe që më keq. që në vitet e para kur u diskutua shumë për fenomenin e kanabizimit, për droga që kalojnë, vetëm pak ditë më parë u kapën mbi 100 kg kokainë, do ktheheshin në një arenë përplasjesh mes klaneve. Po kështu po ndodh që edhe pazaret e drogës të prishura jashtë vendit, vindhe hesapet lahen në Shqipëri. A ka policia mjetet e duhura, forcën, që të ketë të paktën të skeduluar personat me rrezikshmëri? Duket sikur flasim gjithmonë për armët, ku i gjejnë armët. Çdo njeri kryen një krim me armët nga më të sofistikuara në Shqipëri. Unë mendoj që neve kemi tejkaluar këtë fazë.
Pra, sot në Shqipëri nuk bëhet fjalë nëse ka apo jo policia kapacitete për të identifikuar personazhet e botës krimit, për t'i skeduar ata, edhe për të krijuar, le të themi, një ide gjithnjë më afër realitetit të botës kriminale në cilën ata veprojnë. Nuk mendoj që jemi në këtë pikë tashmë, për fat të keq. Kështu duhet të ishte, por nuk jemi këtu. Unë mendoj që neve kemi të kaluar dhe sot ky është një problem mbar shoqëror, nuk është një problem i policisë. Policia për mendimin tim sot ose e ka shumë të vështirë ose mund ta ketë edhe të pamundur që të luftojë me metoda tradicionale të drejtanishme nivelin e kriminalitetit ku kemi arritur. Sepse po flasim dhe jemi kufizuar në bisedën tonë tani, vetëm në çështjet e krimit të organizuar që lajnë sapet, marrin edhe jashtë vendit. Po këta janë shembullet për shumë të tjerë që akoma nuk po i shikojmë, sepse nuk janë bërë pjesë e kronikës. Këta frymëzojnë shumë djelmosha apo vajza të vegjël apo të rinj që po rriten vetëm me mentalitet kriminal, me konsum lëndësh narkotike, me vjedhje, me ndoshta edhe me vrasje do fillojnë së shpejti ose do fillojnë rrëmbimet. Pra, është një skenar ogurzi, po është një skenar që për mendimin tim po i afrohet gjithnjë më tepër realitetit në cilin ne jetojmë. Pra, neve nuk po reagojmë si shoqëri. Nuk mjafton policia. Çfarë do bëj policia? Aq më tepër që kemi problematika që i kemi shprehur për kohësh, që kanë bënë me rekrutimin, me mënyrën se si trajnohen policët, me kozgjatjen e Por trajnimit, dhe qytetarët me te sa e policia do përvetësojnë. denoncojnë se çfarë do bëjnë? Patjetër, po qytetarët për shembull Se mund bëjnë dihet edhe diçka armatosin tjetër. gjithë Neve kemi qytetarët një të mbrojnë fushim. veten pastaj, të kalohet në Ajo do të ishte kaos shumë total. revolucionare dhe nuk më takon mua. Ka ca lidera politikë që i kanë bërë të tilla thirrje para disa vitesh, nuk i futem ti drejtimi se nuk më takon mua ta bëj. Por të paktën të paktën një bashkim i le të themi kolonave të shoqërisë që janë disa politikan, e njësa nga këta dhe bëra gabim që e njësa nga këta, për shoqëria civile, janë le të themi Ka gjë se gjithë familjar, të janë politikanët lidhen, prindit. kështu që. Po fatkeqësisht lidhen ke politikanë, se unë edhe pse jam i angazhuar në politikë, nuk do doja fare që të lidheshin gjërat ke unë si politikanë, që shoqëria ka mekanizma edhe duhet ketë mekanizma të tjerë që të prevalojnë politikën. Politika është një pjesë e shërbëtorëve të shoqërisë. Një pjesë që duhet ketë një vend specifik të vogël, jo kaq të madh. Neve i kemi bërë politikanë nda gallar mbi kokën tanë, mbi kokat tona. Nuk vlen kjo kështu. Ama mekanizmat, mendoj unë që duhet ta nisi shoqëria, është që të tregoj që ka i farë nervi, të tregoj që nuk është dakord me këtë lloj situate. Ty ja për shembull, do vinin armët kimike këtu. Edhe u ngrit shoqëria civile, edhe pati dhe përkrahje, edhe hajde më, u mori vendim politik atyre që nuk po i marrin fare armët kimike. Ku është shoqëria sot që po na vriten çunat e gocat tona nëpër rrugë si me qenë dele? Pse nuk po ngrihemi? Pra do ishte një thirrje minimaliste fillestare. Po të ngrihemi dhe tregojmë. Do thoni ju që nuk pyet krimi. Po nuk pyet krimi, po edhe populli nuk pyet më për krimin nëse bëhet masive kjo, le të themi kjo mërzi, kjo bezdi, kjo le të themi reagim ndaj kësaj ndaj këtij fenomeni. Dhe ky ishte vetëm një hap i parë. Ne nuk po reagojmë dot, na ka ikë shpresa. Ne themi janë gjithë i soi, ne themi s'kemi fuqi ta bëjmë këtë, po atyre kush do ta bëj? Do presim për atyre 5 policave që gjysma të gjithë jemi të bindur pavarësisht realitetit, po të gjithë themi që ambos edhe këto vjedhin, janë të inkriminuar, drejtësia vjedh, është lidhur me krimin etj etj. Këta do presim neve që ta ndryshojnë situatën. Pra ne ju thashë që kjo nuk është në mendimin tim një situatë që tashmë ka lidhje me masat që mund të marrë policia. Policia mund të marrë masa dhe mund të kenë efekt, madje mund të kenë edhe efekt shumë të fortë. Po du t'ju kujtoj vitin 1998, pas 97-ës që ishe një kaos total dhe kishe frikë me dalë në rrugë, në 98-ën u arrit një vullnet politik dhe u bën ndryshime drastike ku shumë banda u neutralizuan, u zhdukën, janë në përburgje ose u vranë. Me njëri tjetrin është fatkeqësi, po funi funit shteti të regoj forcë nga 98-a në vazhdim. Dhe sot neve kemi nevojë që shteti, si le të themi etaloni më i lartë apo përfaqësuesi më i lartë i vullnetit shoqëror, të tregoj që ekziston. Ndërkohë që ne edhe po merrim aq shumë me politikën saqë pak na ka ngelur të konsiderohemi shtet i falimentum siç është Shiria, Libia apo vende të tjera. Por ky është turp për një vend që aspiron të futet në Bashkimin Evropian shumë shpejt edhe shumë afër. Është turp për shoqërinë tonë. Se politika e ka marrë domethënë ferra uratën. E dim që janë zhytur në turp, le të themi establishmenti që drejton shtetin sot. Po edhe ne si shoqëri nuk po bëjmë asgjë ndryshe. Dhe kjo është shumë shqetësuese. Na ka ikë nervi. Na ka ngel vetëm frika dhe ç'm duhet mua.
Nuk është zgjidhje, është pak pikë e vështirë kjo për ta trajtuar. Faleminderit shumë, zotë Muzhaqi, që ishit me ne. Falenderoj ju edhe keni një mision fisnik. Shpresoj që të gjithë bashku të bëhemi barrierë për këtë situatë shumë negative, që do ta vuajmë akoma dhe më shumë po vazhduam kështu, shumë shpejt, jo larg.